Matur shëtëron që i tesi së nga fizuar, që do të thotë që të gjithë në zëndësit të cilët janë maturant, i nështon të njëta regula dhe procedura. Pa tjetë që ka regula të administrimit, që lidhe me mënyrë se si në zëndësit të në mjedisin e provimit, mënyrë se si ulen, mënyrë se si monitorohen e tjerë. Rregullat më të forta kanë të bëjnë veçanërisht me besueshmërinë e gjithë procesit, pra mosmarrjen e celularëve dhe mos komunikimin në procesin e mjedisit. Këto janë të sancionuara në rregullën natyrë shtetërore, prandaj bëhet dije çdo maturant që ditën e provimit të mos ketë celular në vete, të mos komunikojë mjedis, në të kundërt do të penalizohet dhe për një vit rresht ai nuk do të ketë më të drejtë që ta japi këtë provim.